Të dashur qytetar, e ndëruar kryetare, të ndëruar koleg, sot kemi të bëjmë me një çështje shumë rëndësishme, siç është uji. Uji ngelet një element shumë rëndësishëm për çdo banor, dhe jo më kot ka qenë kryefjala e çdo fushate elektorale në fakt në këto 33 vite. Kujtoj fushatën e 2013-s, të kryeministrit të sotëm, i cili deklaroi që nuk do të ketë familje që të mos ketë ujë 24 orë, e nuk do të ketë parcel që të mos ketë ujë vadic. Dhe në fakt kjo deklarat prishi mendjen e mjaft qytetarëve për ta votuar rilindjen, por sot pas 10 vitesh përsëri ngelet kryefjala furnizimi me ujë i familjeve dhe sot kemi pa funksisht familje pa uj, dhe në mes Tiranës kemi përdorimin e depozitës për të furnizuar me uj. Nuk u mjaftua vetëm me këtë deklarat që nuk e mbajti kryeministri në këto 10 vite, por në 2015-ën hodhi një tjetër hap të rëndësishëm për ujësjellësat, duke i kaluar dhe kompetencat Këshillit të Bashkiak, kryetarit bashkisë, për këtë produkt mjaft të rëndësishëm. Por çfarë ndodhi në fakt pas 2015-s? Ndodhi që në 58 ujësjellësa që ka sot Shqipëria, apo që kishte, vetëm 2 prej këtyre ujësjellësave kishin një performancë pozitive. Të 56 ujësjellësat e tjerë kishin një standard negativ, e cila kishte ardhur vetëm për një arsye, për shkak të futjes duarve të politikës tek ujësjellësat. Dhe unë do përmend disa nga indikatorët të cilët kanë ndikuar në fakt në mënyrë të drejtë për drejtë në standardin e ujësjellësit. Si asnjëherë tjetër nga viti 2015 dhe drejmë sot, ndërmarrjet e ujësjellësave e kanë tjetërsuar funksionin e tyre. Nuk janë për ujët e pishëm apo kanalizimet, po kryesisht ato punësohen për të qenë patronazhist dje e aktivist sot. Dhe kjo është për ta ruar keq. Tregusi më kryesor i saj është që sot ne kemi 5.6 apo 5.8 sipas raportit, por në fakt është dhe më shumë, sepse nuk është bërë ajornimi i prag zgjedhjeve të datës 14 maj që pafundësisht është shtuar numri i tyre. E në fakt mesatarja duhet të jetë 3 punonjës për 1000 lidhje. Shifër e cila ishte objektivi kryesor edhe i donatorëve të huaj të cilët kanë finansuar në këto vite si asnjëherë tjetër. Pra, sot kemi punonjës të cilët nuk shkojnë tek puna. Sot me një kartë banke paguan 2 veta në disa ujësjellësa. Ky është standardi që është krijuar. Një tjetër instrument që u ndërmor nga qeveria ishte, po themi, liberalizimi i çmimit të energjisë elektrike. Dhe kemi sot më shumë se 10 apo 15 ujësjellësa të cilët kanë falimentuar dhe kemi 10 apo 12 të tjerë të cilët janë prag falimenti. Prag falimenti për fondin e pagave, prag falimenti për sigurime shoqërore, prag falimentimi për shkak të kostos si jashtëzakonshme të energjisë elektrike. Është e pa imagjinueshme se si një produkt kaq i rëndësishëm mjetësor të blejnë energjin elektrike me çmim të liberalizuar dhe të mos jetë paktën me koston që ka sot në Shqipëri. Një heci i blihej energjia elektrike me 70 lek, në fakt i shitej ujësjellësit me 3 apo 4 herë më shumë se sa çmimi dhe dërgoj në falimentimin e këtyre ujësjellësave. Dhe produkti i pas 8 viteve, pa mbaruar 8 vite, kemi më pak shërbim ndaj qytetarëve, kemi më pak ujë, kemi dhe 10 ujësjellësë në prag falimentimi. Në fakt kishte një terren i përgatitur nga qeveria. Dhe jo më kot, në majtë këti të viti që shkoj, me 11 maj, u bë një vendim i Këshillit Ministrave, me numër 302, në cilën 58 ujësjellësat në petkun e rajonalizimit apo të ekonomisë së shkallës, i konvertoj në 15 ujësjellësa. E në fakt, të paktën nga gjithë eksperienca që unë kam, dhe në komunikimin që kam patur me donatort edhe si ish drejtor ujësjellësi, por edhe si drejtues bashkije,
Rajonalizimi bëhet jo më urdhër partije. Rajonalizimi bëhet duke shfrytzuar kushtet gjeografike dhe ndërkohë duke patur pëlqimin e shoqave. Vetëm këtu në Shqipëri ndodh që me urdhër të qeverisë nga 58 kthehen në 15 e përdorën 12 bashki qendër bashkie dhe shkojnë bën edhe një tre çoka qeveria, një në Pogradec, një në Sarand, një në Lushtje pas një lloj argumenti dhe krijon tashmë vetëm 15 ujësiesa rajonal. Pas një logjik. Madje 51% të aksioneve, pavarësisht se ishte 100% aksioner bashkia apo shteti vendor, i merr qeveria. Madje do të rishikohen edhe tarifat e shumë iniciativa të tjera të cilët shkojnë në fakt në dëm të qytetarëve. Kjo është e papranueshme. Kjo është skandaloze, po themi për këtë shërbim mjaft të rëndësishëm. Dhe druaj që kjo kompetencë marr nga qeveria ka dhe erë korruptive, është e papranueshme se si mund të marrësh 51% të aksioneve. U bë një revolucion vitin 2009 për decentralizimin e këtij sektori mjaft të rëndësishëm, e sot në 2022-shin, sepse një vit më parë gati është ndërmarr ky vendim, po kthejm centralizimin dhe në fakt nuk po ndërmarrim hapat e ekonomisë shkallës. Unë nuk jam kundër ekonomisë shkallës, por jam për të patur një balans investimesh. Sot ne kemi ujësiesa të cilët kanë një vlerë të konsiderueshme për banor të investimeve që janë bërë sidomos nga donatorët e huaj, duke filluar nga Korça, Pogradeci, Tirana, apo Lezhë, apo Durrësi, po kemi ujësiesa tjera të cilët janë në gjendje primitive, që përdojnë vetëm ujt që buron nga natyra dhe nuk e ka një luks të tillë. Ka dhe të tjera diskriminime midis ujësiesash. Nëse shohim, po themi, të gjithë ujësiesat të cilët kanë marrë kredi, nuk është se paguajnë principali, nuk është se paguajnë interesat vetë. Përjashtuar ujësiesit të Lezhës, i cili paguan nga tarët e saj, pra që do të thotë që kemi një tjetër diskriminim midis ujësiesave. Pra, këto janë argumente që tregojnë njëherë që ujësiesat kanë ujësiesi shërbimin ndaj qytetarëve, furnizimin me ujë ka ndërmarr, ka bërë hapa mbrapa dhe sidomos me centralizimin e saj tek pushteti qendror. Nëse i referohem shifrave, në fakt duhet përgëzoj zotin Shani për profesionalizmin që ka, por sjellim vëmendje që duke krahasuar të dy buletinet e vitit 2021 dhe 2022 nga 10 indikatorët kryesor, e kur krahasova atë të 2021-shit me 2022-shin, shoh që 7 prej tyre kanë ndryshuar shifrat e referencës. E në fakt kjo është e papranueshme dhe çfarë do thotë që druaj që kur ky informacion rrjedh nga një institucion shumë i rëndësishëm siç është RU-ja, me buletinin e 2021-shit me 2022-shin, imagjino se çfarë ndodh me realitetin në fakt në terren dhe nuk ka se si të ndodh ndryshme sepse mjafton po çojsh ujë të parktuar që është 64.8%, e në fakt, pse që ka 64.8, a ka ndonjë indikator të sakt që e matë këte? E përshkuar pastaj tek një instrument tjetër që e konsideronte pozitiv për ndërmarjet, ishte që ishin rritur 2.7 milion metrë kub ujë për furnizimin e qytetarëve dhe në fakt nuk kishim shfrytzuar nga burimet 11.8 milion metër kub. Më duket pak e pa imagjinueshme, sepse në memorien time dhe të pak nga informacionet që kam marrë, janë futur ujësiesë të tjerë, pra që do të thotë që janë rritur burimet, por përdoret një shifër për treguar artificialisht performancën pozitive, por në fakt nuk është tregus, se është ulur prodhimi, por në fakt është rritur prodhimi, sepse ka patur investime, dhe nuk mund përdoret kjo shifër thjesht për të manipuluar të dhënat apo ecurin e kësaj gjëje. Për të mos folur pastaj çfarë është më kryesorja, është numri i punojësve për 1000 lidhje. Duhet marrë dhe referencë ministren që tha një punojës për 4.7 banor. Nuk e di se ku e ka gjetur këtë, ja kanë sugjeruar gabim.
I vetëm instrument mas për fuqin punëtore është numri punojësve për 1000 lidhje. E në fakt me sot kemi më shumë se sa 6, standardi Bashkimit Evropian është 3 punojës për 1000 lidhje, efekti politik i patronazhistëve dhe aktivistëve ka sjellu këtë shifër, uroj që ujësesat të rikthehen pushtetit vendor, që të kemi shërbim më të mirë për qytetarët. Faleminderit. Fjala për Zotin Lajer Duraj, 5 minuta në dispozicion.